flutura në shtëpi, duke qenë se ti edhe në përmendje pak më parë the lidhjen që mund të kenë dhe kafshë të ndryshme me botën shpirtërore. Flutura shpeshherë edhe e e ke, ke dëgjuar besoj që të ka ardhur një shpirt. Pa. Dikush që ka ndëruar jetë, po është familjari i yti, vetë të cilë një mesazh të mirë. A është e vërtetë, ka raste që vinë fluturat, unë nuk mund të them që ai është realisht një shpirt, po diçka që materializon ose simbolizon atë vjen me energjinë e shpirtit, mm -hmm. më ka ndodhur dhe kjo gjë, jo çdo flutur që shikojmë, a, erdhi. Zakonisht këto loj fluturash vinë edhe do të qëndrojnë diku që të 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 regojnë shiko se ka mardhër për një gjë specifike. Pa levizin në shtëpi? Levizin në shtëpi, do të të rheqin vëmëndin me njërat që kanë dhe jo vetëm në shtëpi, po edhe jashtë, sepse mund të ndodhi që ti takoshe dhe një një ambient të jashtë. Vinë okay. që ndrojnë edhe në trup. në nga ka ndodhur, në basi na kishë ndruar jet dy persona shumë të afert, kishim dalë shëtitje. Ka ndodhur dy personalisht, apo familjes, dikuit nga familja? Ishim bashkë. Ah, okay, bashk. Familia plus unë ishën okay, të gjithë bashkë. Po? Edhe kaluan flutura, mirë po fillon duke qëndruar në trup. Me flutura qëndru? nuk qëndron ashtu, aq që kolaj. Ne duke shëtitur flutura që rinte atje. A akoma të rinte. Dhe si e interpretove ti këtë flutur? E normalisht në e kuptuam që ishte shenja nga dikush, kishte një vit që kishte ndruar jetë, asë viti nuk e kishte mbushër, mm -hmm dhe në moment ti e ndjen e kupton që ka ditë atje. është për shëndetin, pse në dalojt këtë? Nuk dalojt e kun, dalojt e dikush, dikush tjetër. Ndo një herë është tjeshtë si për të dhënë dhe ngu shëllim, ose si për të thënë nuk jeni vetëm, shiko se jam këtu. A, A me një lëndjesie nga një moment i tjetë? Ta përqëndi qka, e përqëndi e E ndjen? E ndjen. E ndjen. Dhe, N -dhe. Gjithë që ka bëhet fjallë edhe për bestytënitë, pra ndaj them që duhet jemi shumë të vëmëndshëm edhe ndaj ndjesive që na japin, edhe ndaj përsëritjeve të rastëve pa. për të parë në raste. Vërtet, ka diçka nëse neve duhet të japin vëmëndi apo jo. Ja.